Parlamenti do të mblidhet të hënën në tash të quajturën seancë gjelbër, gjatë të cilës deputetët flasin për çështjet e zgjedhësve. Por seanca plenare e përcaktuar në kalendar dhe në program, pritet të jetë një seancë politike për dy arsye. E para se deputetët janë në ethet e rikandidimit për zgjedhjet e vitit 2025, çka i detyron të shpalosin aftësi të shumta që i nxjerrin në pah përpara kryetarëve të partive. E dyta, seanca e të hënës mbahet vetëm 3 ditë larg vendimit për dënimin e ish deputetit Ervin Saljani, vendim që shkaktoi një reaksion të ashpër të demokratëve, që thonë se gjykata u soll politikisht dhe se ky moment mund të shënojë fundin e paqes me qeverinë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gasment Bardhi i tha Radio Televizionit Shqiptar në një komunikim në platforma telefonike se vendimi për sjelljen e opozitës në parlament do të merret të hënën në një mbledhje të grupit që është thirrur në orën 15. Nëse demokratët vendosin të bëjnë rezistencë për të zbehur parlamentin me bllokim, atëherë ky do të jetë një rikthim në seancat e vështira të 7 muajve më parë, të cilat morën fund pas një marrëveshje me socialistëve dhe demokratëve për kodin zgjedhor dhe amnistin penale.